Shkon në 4 numri i viktimave nga koronavirusi në Shqipëri. Një pacient tjetër është në vdekje klinike, ndërsa numri të infektuarve arrin në 104. Harta e vatrave të virusit zgjerohet në Vlorë e Shkodër. Kryeministri Rama thotë se Shqipëria ka hyrë në një javë të vështirë dhe u bën thirrje qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi si masa më efikase për t'u përballur me pandeminë. Basha i kërkon të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Përplasjet politike në Kosovë amplifikohen nga masat e parandalimit për hapjes së Covid-19. Pas krizës në qeveri, Albin Kurti duhet të menaxhojë përplasjen me presidentin Hashim Thaçi, që kundërshtojnë ndalimin e qarkullimit në Kosovë. Një pjesë të burgosurve pritet të lënë qelit pas situatës së krijuar nga Covid-19. Qeveria ka nxjerrë një akt normativ me anë të cilit urdhëron qëndrimin për një periudhë 3 mujore të atyre që do t'i miratohet leja. Tregjet vijojnë të mbipopullohen nga qytetarët që nuk respektojnë rregullat. Autoriteti kombëtar i ushqimit thotë se nuk ka prova që virusi përhapet nga ushqimet, por bën thirrje të shmangen produktet shtazore të papjekura. Përkeqësohet situata në Spanjë, 462 viktima u raportuan në 24 orët e fundit, ndërsa spitalet e Madridit janë të tejmbushur me pacient. Fatmirësisht në Itali numri i viktimave është ulur për të dytën ditë radhës. Zonja dhe zotëri, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë edicion lajmesh këtu në televizionin Klan. Shkon në 4 numri i viktimave nga koronavirusi në vend, ndërsa një 61 vjeçar është në gjendje të rëndë pasi kaloi në vdekje klinike. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orët e fundit janë 15 raste të reja, ndërsa harta është zgjeruar në Vlorë e Shkodër. 2 persona kanë humbur jetën duke e çuar në 4 numrin e viktimave nga Covid-19 në vendin tonë. Një rast është nga Kuçova, po ku infektimi i tij ka ndodhur në Tiranë dhe një 43 vjeçar ishte në pavion me oksigjenim, ka ardhur nga Kavaja dhe që vuante nga obeziteti. Një 61 vjeçar ndodhet në vdekje klinike në gjendje të rëndë. Njëri nga rastet sot mëngjes ka bërë vdekje klinike, vdekje që zgjati, relativisht gjatë, por pa e humbur shpresën e personelit shëndetësor të mjekëve reanimator për ta rikthyer atë në jetë, por vazhdon të jetë ende rënd. Harta e përhapjes së koronavirusit në vend është zgjeruar pasi në 24 orët e fundit janë shtuar edhe 5 raste nga Vlora dhe Shkodra, duke e çuar në 104 numrin e të prekurve. Vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 15 raste të reja pozitive në 45 testimet kryera. Harta e të prekurve nga Covid shtrihet tashmë edhe në Vlorë dhe zgjerohet në Tiranë, Durrës, përveç rasteve të zbuluara të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik në vendet si Lushnja, Kavaja, Fieri, Rogozhina. Në pavionin e infektivit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, po marrin ndihmë mjekësore 49 pacient, 3 prej tyre janë në terapi intensive. Në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 49 pacient, të cilët janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore, përveç 3 pacientëve të cilët ndodhen në reanimacion, në shërbimin e kujdesit intensiv, ku 2 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Ndërkohë që përpara urgjencës së qendrës spitalore universitare Nën Tereza dhe spitalit të traumës, janë ngritur çadrat e triazhit mjekësor. Deri tani në vendin tonë rezultojnë 5 të shëruar nga koronavirusi pas bërjes së testit të dytë. Zona pranë banesës ku jetonin 4 persona të infektuar me Covid-19 në Vlorë është disinfektuar në orët e para të mëngjesit. 4 persona, gjyshja 77 vjeç, bashkëshortët 69 dhe 50 vjeç dhe djali i tyre 24 vjeç janë dërguar prej mbrëmjes së djeshme në spitalin infektiv në Tiranë. Mësohet se djali tjetër i familjes ka ardhur nga Bergamo në datën 8 mars, duke u larguar më datën 20 mars drejt Gjermanisë. Ai nuk ka shfaqur shenjat të Covid-19 deri në momentet që është larguar nga Shqipëria. Krye familjari ishte shitës ambulant në Vlorë. Ndalemi tek kryeministri i cili tha se java ku kemi hyrë do të jetë tepër e vështirë për shkak se pritet që virusi të ketë edhe shpërthimin e tij. Sipas kreut qeverisë, mendësi është që qytetarët
të respektojnë masat, ndërsa ju përgjigje dhe kritikave të opozitës. Kryeministri e cilëson si javë zjarri javën ku sapo kemi hyrë. Videomesazhi nga zyra e tij Rama kërkon sensibilizim të gjithë qytetarëve për të respektuar masat e vendosura dhe për të treguar se situata është e rëndë dhe askush nuk është imun nga ky virus. Ai solli rastin e 43 vjeçarit që e humbi betejën me këtë sëmundje të hënën në spitalin infektiv. Tani hym në fazën e shpërthimit më intensiv të atyre bombave në trupin e njerëzve të prekur. Kjo mortje që ka sulmuar botën synon më të moshuarit dhe më të dobtit fizikisht mes nesh. Por as të rinjt nuk janë 100% paprekshëm prej saj. Përkundrazi. Rama pranon se jetët e humbura për shkak të koronavirusit nuk mund të shmangen, por ajo që çdo njëri nga ne ka në dorë, thot ai, është i bindet masave të ndërmara. Mos luani me zjarrin. Nuk e ndalim dot vdekjen të na marrë njerëz, por duhet me çdo kusht ta ndalim kërdin që mund të bëj për shkak të pakujdesisë, të kokfortësisë, të papërgjegjshmërisë sonë. Do të humbasim njerëz, nuk e di se sa, askush nuk e di askund, por nuk duhet në asnjë mënyrë të humbasim një mal me njerëz, kurrën e kurrës. Ne u futëm shpejt, pa humbur kohë në llogorën e masave shtrënguese. Dhe është realisht turp, është qesharake dhe tragjike njëkohësisht që ta humbasim avantazhin që kemi krijuar thjesht për mustajit e çelos, kur i thon. Ne duhet dalim nga kjo luftë me kokën lart, jo duke numëruar qindra mos e zot mijëra të vdekur. Në mesazhin e tij, kryeministri nuk shmangu as kësaj here të kthej përgjigje akuzave të bëra në adresë të tij nga opozita. Gumzhin me budallëqet e marra nga ajo vrima e ndyrë digjitale e këtij vendi që e dini të gjithë mirë se ku është. Pikë zez. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike kërkoi nga qeveria që të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Kreu i opozitës Lulzim Basha i kërkon qeverisë që të shpallë sa më shpejt gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Dua t'i bëj sot thirrje qeverisë të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë. Sipas Bashës, duhet mbyllen dhe të gjitha bizneset si fasonerit dhe call centerat për të shmangur përhapjen e koronavirusit. Urdhëroj menjëherë mbylljen e gjithë bizneseve me densitësi të madhe punonjësish në ambiente të mbyllura, siç janë fasonerit, call centers apo të tjera fabrika prodhimi. Por për kreun e demokratëve, veç detajimit një orë më parë të planit të masave të ndërmarra nga qeveria javën e kaluar, duhet dhe një tjetër plan që të mbështesë çdo shqiptar që ka ngelur pa punë. Duat përsëris përulësisht thirrjen time ndaj qeverisë. Bëj gati një paketë tjetër, sepse kjo është qartësisht e pamjaftueshme. Të gjithë ata që do të detyrohen të qëndrojnë në shtëpi për shkak të mbylljes biznesit apo për shkak të mbylljes së bizneseve ku janë punëmarrës, duhet të marrin pagën e mjaftueshme për të vazhduar minimumin jetik në shtëpitë e tyre. Dhe kjo është një përgjegjësi shtetërore. Bashkia e Tiranës ka ndryshuar destinacionin e kontratave të furnizimit me ushqime për kopshtet dhe çerdhet në një lidhje të drejt për drejt me televizionin Klan. Kryebashkia Kuvelia i tha se furnizimet po shkojnë për familjet në nevojë. Bashkia e Tiranës ka ndryshuar destinacionin e ushqimeve që janë blerë për furnizimin e kopshteve dhe çerdheve në momentin që janë të mbyllura për të ndihmuar familjet në nevojë. Në një intervistë për edicionin e lajmeve të orës 15:30 në televizionin Klan, kryebashkiaku Erion Velia i tha se janë duke u ndihmuar me ndihma ushqimore 956 të moshuar të vetmuar dhe 2600 familje që ndodhen në çadra e kontenjer. Këto kontrata tashmë të destinuara për ushqime ne ti transferojmë nga fëmijët që nuk po frekuentojnë institucionet tek të moshuarit, pra tek gjyshrit e vetmuar të këtij qyteti. Velia i tha se bashkia është duke bërë dezinfektimin e qytetit, por kërkoi mirë kuptim për pastrimin e koshave të plerave, duke thënë se tembushja e tyre ka ndodhur për shkak të vendosjes së orareve kufizuese, ku të gjithë qytetarët dalin një herësh nga shtëpia. Regjimi i pastrimit është 5 herë në ditë pastrimi i koshave, para dite në ditë që s'ka shi pastrimi me solucion të lëngshëm dhe në darkë me vaporizator me makinerit që janë të posaçme për këtë lloj shërbimi. Tregtari që dhunoi një pensionist në tregun ushqimor të pazarit të ri u hoq licenca, tha Veliaj, ndërsa shtoi se sjellje të tilla nuk do të tolerohen. Këshilli Bashkia ka miratuar përmes një procedure online vendimin i cili zgjidh transportin publik të personelit mjekësor, ndërsa shpenzimet për këtë shërbim do të paguhen nga Bashkia e Tiranës.
Kjo e hënë duket të pra dje ka qenë me qetë, pasi në rrugë ka patur më pak lëvizje dhe më pak rrallë në për dyqane. Ora 13 është momenti që të bllokohet qarkullimi I mjeteve dhe I qytetarëve për 16 orë rresht deri në orën 5 të mëngjesit të së martës. Të gjitha mjetet e policisë rrugore kanë ndezur sirenat për të paralajmëruar qytetarët të qëndrojnë të izoluar në shtëpi dhe mos të qarkullojnë në rrugë. Edhe policia ushtarake zbarkoi në terren për të patrulluar në rrugët e Tiranës. Rrugët u boshatisën, teksa mungojnë lëvizjet e qytetarëve dhe mjeteve. Ka edhe nga ata drejtues mjeti që kanë qarkulluar pa u pajisur me autorizim dhe vetëm në Tiranë janë dëshkuar 40 shofer. Në orët e para të mëngjesit, orar që lejohej edhe lëvizja, qytetarë të shumt nuk kanë respektuar distancën, kryesisht në tregjet e fruta perimeve. Situata u normalizua me kalimin e orëve, ndërsa në markete, dyqane dhe furrat e bukës, qytetarët respektonin radhën duke ruajtur edhe distancën nga njëri tjetri. Gjatë 24 orëve të fundit, në të gjithë vendin janë dëshkuar 278 persona me gjobë 10.000 lekë, pasi kanë lëvizur në këmbë ose me bicikleta përtej orarit të lejuar, ndërsa 2 persona në Tiranë janë arrestuar pasi kanë kundërshtuar urdhrin e policisë dhe kanë goditur uniformat blu. Edhe në përreth e qarkullimi ka qenë më I ulët, por në tregje distanca nuk është respektuar. E hëna ka sjellë sërish dyndje qytetarësh në tregjet e fruta perimeve, në Kukës ku janë rikthyer rreshtit e dëborës, edhe pse janë të paktë qytetarët në rrugë për shkak të masave për Covid-19, sërish ata nuk respektojnë distancën mes njëri tjetrit. Ndërsa kjo situatë ka sjellë abuzim nga tregtarët duke rritur çmimin e limonit dhe portokallit. Sot kum dalë me marrë do ilaçit. Portokallat 1500 lekë. Nga ana tjetër tregtarët ankohen me kufizimet e orareve për furgonat që bëjnë shpërndarjen e mallrave. Nëse do talone 5 me 1, nuk shkon asnjë traktor për arsye se sunë kope se në orë 11 hopet tregin lushi. Në Elbasan shihen pak njerëz në rrugë. Ndërsa në Korçë, ku ditën e diel u regjistruan edhe rastet e para me koronavirus, rrugët janë më të zbrazura. Edhe në Lushnjë e njëjta situatë, shumica e njerëzve kanë qëndruar në shtëpi. Në Durrës e hëna I ka gjetur më të ndërgjegjësuar qytetarët. Ata kanë shmangur grumbullimet, ndërsa një pjesë ka shfrytëzuar zonën e plazhit për të shëtitur. Për të shmangur për hapjen e Covid-19, autoritetet shëndetësore rekomandojnë qëndrimin në shtëpi. Në kuadër të masave për parandalimin e përhapjes koronavirusit, një kategori e caktuar të burgosurit do të përfitojnë 3 muaj leje. Një leje e posaçme si pjesë e masave ekstreme kundër përhapjes së koronavirusit do të jepet një kategorie të burgosurish në mënyrë që të shmanget sa më shumë infektimin nga Covid-19. Në vendimin e qeverisë sanksionohet se janë 2 kategori të dënuarish që përfitojnë, ata që u kanë mbetur 3 vite nga dënimi dhe atyre që u kanë mbetur 5 vite, por që janë mbi moshën 60 vjeç. Nëse vuajnë nga një sëmundje kronike, gjë që shton rrezikun e humbjes së jetës nga koronavirusi, atëherë të izoluarit I jepet mundësia të kthehet në shtëpi ku mund të jetojë izoluar për shmangjen e infektimit. Nuk përfitojnë këtu të dënuarit për vrasje, për krime të rënda, për krimet seksuale, për pengmarrje, krime kundër autoritetit të shtetit, por edhe personat që paraqesin rrezikshmëri ose për të cilët ka pasoja për rendin dhe sigurinë publike. Në aktin normativ sqarohet se nuk përfiton leje të veçantë për qëndrimin e përkohshëm në shtëpi I dënuar I cili pavarësisht se nuk është dënuar për një nga veprat penale të parashikuara, është dënuar për një vepër tjetër penale gjatë qëndrimit në institucion. Vendimi u mor me qëllim parandalimin e përhapjes së infeksionit të shkaktuar nga Covid-19 në burgje, çka do të provokonte një situatë të vështirë për menaxhimin për shkak të jetës aty. Autoritetet europiane të ushqimit kanë njoftuar autoritetet shqiptare se nuk ka prova që koronavirusit përhapet përmes ushqimit. Gjithsesi, ata thonë se zbatimi I rregullave të pastrimit dhe shmangja e konsumit të produkteve shtazore të papjekura mirë eliminon rrezikin. Autoriteti kombëtar I ushqimit njofton se deri më sot nuk ka prova shkencore që virusi Covid-19 të jetë përhapur nga produktet ushqimore.
Në një njoftim për mediat, AKU raporton se në bazë të komunikimeve me autoritetet europiane të sigurisë ushqimore, sigurohet se edhe pse origjina e epidemisë në Kinë ishte kalimi i koronavirusit të ri nga kafshët e njerëzit, virusi po përhapet përmes kontaktit mes njerëzve dhe jo nga ushqimi. Është e pamundur që ushqimi të jetë një burim i transmetimit të virusit. Në fakt, edhe nëse në origjinën e epidemisë në Kinë ka pasur një kalim të koronavirusit të ri nga kafshët tek njerëzit, tani patogjeni po përhapet nga një person në tjetrin, kryesisht përmes teshtitjes dhe kollës. Edhe Organizata Botërore e Shëndetit ka deklaruar se aktualisht nuk ka prova të përhapjes së COVID-19 nga ushqimi, por ka rekomanduar kujdes në pastrimin e produkteve dhe shmangjen e konsumit të ushqimeve shtazore të papjekura mirë. Të shmanget konsumi i produkteve ushqimore me origjinë shtazore të papjekur ose pak të pjekur, të lahen frutat dhe perimet dhe duart pas prekjes së tyre, nëse nuk janë larë më parë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit po ushtron kontrolle nëse tregtarët e produkteve ushqimore po përdorin masat e dezinfektimit, përdorimit të dorezave dhe reduktimin e numrit të personave në ambientet e mbyllura, në mënyrë që të mos ketë kontaminim të produkteve. Ndërkohë është urdhëruar heqja e makinave prerëse nga furrat e bukës. Pavarësisht urdhërit për mbylljen e restoranteve dhe respektimin e kushteve higjienike, disa subjekte private nuk i kanë respektuar këto rregulla. Ndërkohë, Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor njofton se ka gjobitur një restorant në Gjirokastër që ishte hapur, një subjekt në Durrës që tregtonte në kushte të papërshtatshme dhe një market e një farmaci në Dibër. Vetëm gjatë ditës djeshme janë kryer 1500 kontrolle, ndërsa në 10 ditë të fundit janë ndëshkuar me gjop 14 subjekte ku janë gjetur shkelje. Një nga pikat që do të diskutohet në mbledhjen e Këshillit të Mbikëqyrjes të Bankës së Shqipërisë është mundësia e uljes me 0.25% të normës bazë të interesit të lekut. Kjo shihet nga autoritetet si mas në mbrojtje të ekonomisë. Në kushtet e situatës ekonomike të krijuar pas mbylljes së një pjese të mirë të aktiviteteve ekonomike të vendit, si pjesë e masave kundër përhapjes së virusit COVID-19, Banka e Shqipërisë është duke diskutuar mundësinë e uljes së normës bazë të interesit të lekut. Burime konfidenciale për televizionin Klan bëjnë me dije se një nga pikat që do të diskutohen në mbledhjen e radhës së Këshillit Mbikëqyrës, ditën e mërkurë më 25 mars, është ulja e normës interesit me 0.25%. Aktualisht interesi i lekut është 1% dhe një ulje më teshme e saj do ta zbriste në një rekord të ri historik prej 0.75%. Ulja e interesit të lekut i vjen në ndihmë stimulit ekonomik të vendit, duke lehtësuar interesat e dhënies së kredisë dhe shtimit të konsumit në vend, ndërsa jep efekte edhe në uljen e interesit të depozitave të reja. Hera e fundit që Banka Qendrore uli normën e interesit të lekut ishte qershori i vitit 2018, kohë kur monedha kombëtare pati një forcim jo normal ndaj euros. Burimet thonë se nëse në të ardhmen do të ketë nevojë për shtim të stimulit monetar, Banka e Shqipërisë do të vazhdojë të ulë normën bazë. Vetë guvernatori i Bankës Qendrore Gent Seko ka deklaruar publikisht në disa dalje se pas goditjes së vendit nga tërmeti, nëse ekonomia do të pësojë goditje të tjera, atëherë politika monetare do të vazhdojë trendin lehtësues. Më shumë se 50 vende në të gjithë botën kanë ulur normat e interesit javët e fundit, si pjesë e masave për të lehtësuar kredidhënien në kushtet e tkurjes së ekonomisë nga pandemia e COVID-19. Qeveria e Kosovës ka marrë vendim të ndalojë qarkullimin për qytetarët dhe automjetet me qëllim të ndalimit përhapjes së koronavirusit. Kosova deri tani ka mbi 30 raste të konfirmuara me COVID-19 dhe për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të virusit, qeveria ka marrë masa që të ndalohet qarkullimi i veturave e qytetarëve në këto orare, nga ora 10 e mëngjesit deri në ora 16 pasdite dhe prej orës 20 të mbrëmjes deri në ora 6 në mëngjes. Vendimi është votuar në mbledhjen e qeverisë që drejtohet nga Albin Kurti. Ndërkohë, presidenti Hashim Thaçi këtë vendim të qeverisë e ka quajtur antikushtetues. Ndjekim president. Vendimi për kufizimin e lëvizjes së lirit të qytetarëve paraqet shmangje nga të drejtat dhe liritë e njeriu që garantohet me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Kufizimi i lirive dhe të drejtat të qytetarëve mund të bëhet vetëm nëse shpallet gjendja e jashtëzakonshme. E gjendjen e jashtëzakonshme mund ta shpallet vetëm Kuvendi i Republikës së Kosovës. Një gjendje e tillë nuk ekziston. Të ripërsëris, qytetarët nuk janë të detyruar të respektojnë vendimet antikushtetuese dhe askush nuk mund t'i dënojë ata për këtë. Ne nvizojmë
as policia e Kosovës, as organet e sigurisë nuk duhet të zbatojnë këtë vendim antikushtetues së qeverisë, sepse kështu edhe vetë bëjnë vepër penale. Ndjekim tani një reportazh në Preshevë realizuar nga Idroseferi. Talat Ajdini është roba qepës me traditë familjare, për ton të ri dhe ka gjetur një formë për të kaluar kohën e lirë duke ndihmuar qytetarët. Maska mbrojtëse nuk ka dhe roba qepësi preshevar ka vendosur të qepa sa ka mundësi, pa pagesë, kështu thot, mbron edhe veten, por edhe të tjerët. Ta maska neve nga ka shtu me prodhu përvek se në tregun tonë Preshev nuk gjindën maska sa duhen, nuk ka në përpërnatore, e për arsye po du me prodhu për dim qytetarëve. Lugina e Presheves ende nuk është prekur nga virusi korona. Në njërë nando dhe në afërnishit që konsiderohet një nga zonat e prekura në Serbi dhe në pjesën tjetër me Gjilanin e Kosovës. Frika ekziston, por qytetarët dite nuk vetë izolohen. Dërsa ku jemi të frika nga koronavirusi, më shumë thënë është shqetësim se sa frikë. Besnik Qollaku është bukpjekës, këtu thotë se nuk ka mungesë ushqimesh, por ata që kanë frikë nuk shkojnë të blejnë bukë në dyqane, shumica gatuajnë dhe nuk duan kontakte me askënd. Rënja e punës është diku në rreth 65-70%. Populata nuk di, po kanë frikë me dala, kanë bërë rezerva në për shtëpijat veta. Në qendrën e vetme shëndetësore, thonë se masat janë marrë. Momentalisht në Preshev nuk ka të infektuar me koronavirus COVID-19. Të gjithë pacientët që paraqiten me simptomat e tyre, ne në bashkëpunim me Institutin e Epidemiologjisë në Vraj, ata pacientët të dyshuar i dërgojmë në spital. Lugina e Preshevës ka një diasporë të madhe të lidhur me Kosovën, ku nuk mund të shkojnë, dhe në Serbi, ku po shtrihet virusi, të mbyllur afër 2 kufive, tani vetëm mund të shpresojnë. Idroseferi, TV Klan Beograd. Më në fund nga Italia fqinje vinë informacione pozitive lidhur me koronavirusin. Kështu atje ka filluar pra reduktimi i numrit të vdekjeve dhe reduktimi i numrit të kontaminuarve. Italis me sa duket po i shfaqet drita në fund të tunelit. Autoritetet konstatojnë rënien të numrit të viktimave dhe të infektimeve të reja. Në 24 orët e fundit humbën jetën 602 persona, duke çuar në 6077 numrin e përgjithshëm të vdekjeve. Numri ditorit vdekurve është në rënje për të dytën ditë radhazi prej shtunës kur u shënuan 793 viktima në një ditë. 3780 janë rastet e reja të infektimit, një shifër më e ulët se një ditë më parë. Totali i prekurve të i kaloi 50.000-shin, të shëruarit deri tani numërohen në mbi 7400. Pas Kinës dhe Kuba është vendi i radhës që dërgon ekip mjekësor për të ndihmuar spitalet italiane. Ndërsa në Spanjë numri i viktimave u rrit me 462 persona në 24 orët e fundit, duke çuar totalin e tyre në afro 2200. Të infektuarit kanë arritur në mbi 33.000. Siç tregojnë këto foto, spitalet në Madrid, rajonin me numrin më të lartë të infektimeve, janë të mbushur dhe pacientët presin të shtrirë në pllaka. Një sallë e madhe ekspozitash po shndërrohet në ambient për akomodimin e pacientëve. Kancelaria gjermane Angela Merkel rezultoi negative ndaj testit të parë për koronavirus, një ditë pasi u vetë izolua në karantinë pas takimit me një mjek i cili doli pozitiv. Në Greqi numërohen 71 raste të reja infektimesh në 24 orë, 695 në total, ndërsa numri i viktimave ka arritur në 17. Ritmi i përhapjes po përshpejtohet edhe në Turqi. Këtë hënë numri i viktimave u rrit me 21, duke arritur në 30 në total. Ai të infektuarve u shtua me 289 pacientë të rinj dhe tashmë llogariten 1256 të prekur, kryesisht në Ankara dhe Stamboll. Në Kinë për të tretën ditë radhazi nuk ka asnjë infektim të ri brenda vendit, ndërsa masat e ashpra të kufizimit të lëvizjeve janë ende në fuqi. I gjithë globi numëron mbi 15400 viktima dhe afro 354.000 të infektuar prej fillimit të përhapjes, mes të cilëve 28% janë shëruar. Tu përfunduam, zonja dhe zotërinj, ju falenderit për vëmendjen. Natë mirë.